problemet tona të qindë në shojnë në planin psikologjik. Pra ne me një kohë shumë të shkurtë do t'i përballojmë duke pas parasysh që kemi të bëjmë një skuadër e cila pretendon shumë në grupin tonë dhe është kryesore në për kualifikimin e Europianit 2000. Shpresojmë për këto ditë të grumbullimit që ne të jemi ambientu pakte në drejtimin e psikologjik me këtë kundërshtar, duke pa dhe në videokaset në shqit e fundit saja, edhe duke orientu me këtë kundërshtar, me mënyrën e lojës, i qëta tashmë dhije që është i skuadër mjaftë e fort në ajer. Unë mendoj që ne jemi për para një ndeshjet vështirë, por nuk maj mend asë njëherë në ekipin tonë përfajsus, që ne të kemi shkuar me cilën do skuadrë, sa do e madhë tjetë ajo, të jemi dorëzuar. Për kundërzi, unë mendoj psikologjia e mbranshme se cilit, po ti shikosh mirë çështjet, ajo është një psikologji fitore, ne nuk e njofim. Kjo është natyre jonë, pa marësisht që humbim, por neve nuk në kanë mësua asgjë humbjet, ne shkojmë gjithmonë për fitore. Mendoj që Mes Fusha dhe Sulmi janë konsoliduar mirë në lojën e tyre. Kemi pasur disa tërçara në mbrojtje, megjithatë në ndeshjen e fundit kundër Gjorgjisë i eliminuam shumë defektet që kemi pasur në këtë rrapart. Por siç e thash më parë, Mes Fusha është pika jonë më e fortë dhe Sulmi do të bëjë diçka për këtë ndeshje.